Rriten pensionet në 2025-ën. Në një zhvillim që ka tërhequr vëmendjen e të gjithë vendit, kryeministri shqiptar, Edi Rama, ka prezantuar një plan ambicioz për reformimin e sistemit të pensioneve. Lajmi kryesor është vendimi për të rritur pensionin minimal në 250 euro, shoqëruar me një rritje progresive që varion nga 20% deri në 37% për të gjitha kategoritë e pensionistëve. Ky vendim vjen në një moment kur debati për pensionet ka qenë vazhdimisht në qendër të vëmendjes publike. Pensionistët shqiptarë, të cilët prej vitesh përballen me sfida serioze financiare, kanë argumentuar se pensionet aktuale janë tepër të ulëta për të siguruar një jetesë dinjitoze. Është një hap i domosdoshëm për të mbrojtur të moshuarit tanë, deklaroi një zyrtar i lartë i Ministrisë së Financave. Sipas tij, rritja e pensioneve është projektuar duke u bazuar në parashikimet ekonomike dhe të ardhurat e pritshme të buxhetit të shtetit për vitin 2025. Sidoqoftë, komuniteti i ekspertëve është ndarë në dy kampe. Grupi i parë e sheh këtë si një investim të nevojshëm social, duke argumentuar se inflacioni dhe rritja e çmimeve kanë goditur rëndë pensionistët. Grupi tjetër shpreh rezerva për qëndrueshmërinë financiare të këtij vendimi. Përfaqësuesit e shoqatave të pensionistëve kanë përshëndetur nismën, por theksojnë se edhe pas kësaj rritjeje, diferenca me vendet fqinje mbetet e konsiderueshme. Është një fillim i mirë, por duhet bërë më shumë, u shpreh një përfaqësues i tyre. Debati politik nuk ka vonuar. Opozita e ka cilësuar këtë si një manovër parazgjedhore, duke vënë në dyshim sinqeritetin e premtimit. Ata kërkojnë transparencë të plotë mbi mënyrën se si do të financohet kjo rritje dhe cilat do të jenë efektet afatgjate në ekonomi. Po ju, çfarë mendimi keni mbi këtë situatë? Komentoni mendimin tuaj dhe mos harroni të na bëni like dhe subscribe.